Pas takimit me krerët shtetëror i dërguar i SBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar ka vizituar të mërkurën hapësirat e televizionit Kanal 10. I shoqëruar nga bashkëpunëtorët e tij, Escobar është njohur nga afër me investimet e reja që janë bërë në hapësirat e Kanal 10, të redaksisë së Gazeta 10 dhe Radio 10. Ai e ka vlerësuar jashtëzakonisht nevojën për forcimin dhe ngritjen e kapaciteteve profesionale të mediave të reja në vend. Escobar ka folur ekskluzivisht për emisionin Prime Time dhe ka dhënë detaje për takimet me presidentën Osmani e kryeministrin Kurti. Diplomati amerikan ka deklaruar se afati vendosur nga qeveria Kosovës për shëndrimin e targave të atomjeteve në RKS deri në fund të tetorit duhet të shtyhet për 10 muaj. Për këtë Escobar ka thënë se nuk ka marrë zotim nga presidentja Osmani dhe as nga kryeministri Kurti. I want to start by saying that it is Kosovo's right to implement this. Dua të filloj duke thënë se Kosova ka të drejtë që ta zbatoj këtë, por ne duam ta zbatojmë në një formë paqësore dhe që nuk i ngrit tensionet e që nuk na shpërqendron nga disa gjëra që duhet i bëjmë. Nuk është sekret që ne kemi kërkuar një periudhë më të gjatë të zbatimit dhe kemi kërkuar edhe 10 muaj të tjerë. Do doja të shija këtë që do ndodhte. Kjo nuk është vetëm kërkesë e SBA-s, por e gjithë Quintit. Dhe kjo është për shkak se ne jemi shtetet që e përkrahim më së shumti Kosovën. Besojmë se është e rëndësishme që kur ne bëjmë rekomandime, njerëzit duhet i dëgjojnë ato. Jo, nuk e morëm, prandaj ende po e pres këtë. E di që do të ketë edhe të tjerë zyrtar nga Quinti që do të vizitojnë. Zoti Lejçak do të jetë këtu. Dua të sigurohem që njerëzit që janë të përfshirë në negociata të dëgjojnë një përgjigje pozitive për këtë. Escobar ka thënë se Kosova dhe Serbia duhet të jenë të përkushtuara për arritjen e marrëveshjes përfundimtare. Kurse planin franko-gjerman për dialogun ka thënë se mbështesin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fully supports. And I have to add, po, e mbështesim plotësisht, dhe më duhet të shtoj se ne gjithmonë kemi përkrahur njohjen e Kosovës si shteti pavarur dhe sovran, dhe ne do ta mirëpresnim në OKB dhe në të gjitha strukturat tjera evropiane. Mendoj se njohja do të ndodhë, do të duhet të ndodhë dikur në një fazë më vonë. Çështja është për kohën se kur do të ndodhë kjo njohje. Por ajo që është e rëndësishme për Kosovën është që të nisni një rrugë më të qëndrueshme drejt integrimit në strukturat euroatlantike, duke përfshirë njohjen nga 5 shtetet mosnjohëse të BE-s. Kjo është më e rëndësishmja që mund të nxjerrni se çka do të jetë në proces. Këto dhe tema të tjera për dialogun, raportet Kosovë-SBA, rajonin dhe gjykatën speciale, mund t'i ndiqni në intervistën ekskluzive e cila transmetohet sonte në mbrëmjen e politikës speciale nga ora 20:20.